Përshëndetje të gjithëve. Dëshiroj që të ndaj me ju, por mbi të gjitha me mësuesit në sistemin tonë arsimor, një lajm vërtet të mirë për sa i përket rritjes historike të pagave për mësuesit, e cila fillon nga një koriku. Një rritje e pagave e cila do të përfshi rreth 30.000 punonjës në sistemin tonë arsimor, duke qënë kjo rritja më e madhe e pagave në këto dekada. Paga mesatare e mësuesve rritet me 18.000 lek të reja, apo në 3 paga në vit, duke konsideruar pagën aktuale, duke quar pagën mesatare të mësuesve në 950 euro. Dhe më konkretisht, nëse do të kalonim në kategoritë specifike të mësuesve, paga mesatare e mësuesit në arsimin e mesëm të lartë, që ka nivelin e kualifikimit dhe gjithashtu edhe vjetërsin mbi 15 vite pune eksperiencë, pra do të shkoj nga 79.800 lek në 98.500 lek. Paga mesatare e mësuesit në arsimin e mesëm të ulët me mbi 15 vite vjetërsi shkon nga 75.800 në 96.000 lek. Rritjen më të konsiderueshme do ta kenë edhe mësuesit e ciklit fillor, ku paga mesatare e mësuesit në ciklin fillor me mbi 15 vite pune eksperiencë shkon nga 72.400 lek në 95.200 lek. Sigurisht që rritja e pagave përfshin mësuesit në sistemin ton arsimor dhe gjithashtu edhe punonjësit e shërbimit psikosocial dhe oficerët e sigurisë në shkolla, duke rritur konsiderueshëm pagën për punonjësit social dhe psikologët, ku paga mesatare e tyre shkon në 910 euro, ndërsa paga mesatare e punonjësve që lidhen pra me sigurinë në shkolla, oficerëve të sigurisë, shkon në 800 euro në muaj, si pagë mesatare. Sigurisht që përmirësimet të tjera janë bërë edhe sa i përket nivelit të pagesave për rritjen e kualifikimit të mësuesve, ku tashmë do të kemi një dyfishim të pagesës për sa i përket shpërblimit për kualifikim, për mësuesit e nivelit të kualifikimit që lidhen pra me dy kategoritë e para, mësuesi kualifikuar dhe mësues specialist do të dyfishohet masa e shpërblimit, dhe sa i përket mësuesit mjeshtër do të kemi një rritje me 50% të masës së shpërblimit, duke afruar kështu dhe vitet e përfitimit të kësaj kategorie në 3 vite, 8 vite dhe 15 vite. Rritja e pagave është një politikë gjithëpërfshirëse për të gjithë punonjësit e sistemit arsimor, pra mësues, punonjës social, oficer sigurie në shkolla, dhe gjithashtu lidhet edhe me rritjen e pagave të edukatorëve në kopshtet e çerdhe për pushtetin lokal. Gjithashtu dua të theksoj që rritja e pagave vjen si një premtim i mbajtur i kryeministrit Rama i qeverisë shqiptare, por gjithashtu ka një influencë të drejtpërdrejtë në rritjen e motivimit të mësuesve, në përmirësimin e cilësisë së mësimdhënies, në lartësimin e figurës së mësuesit, e gjithashtu edhe do të ndikojë në përzgjedhjen dhe rritjen e interesit të maturantëve, po edhe të rinjve për të zgjedhur degët e mësuesisë, por edhe të atyre të cilët kanë përfunduar këto degë dhe duan të përfshihen në sistemin tonë arsimor si mësues. Sigurisht që nuk përfundon këtu mbështetja për personelin tonë arsimor, sepse jemi duke punuar në shumë drejtime, qoftë për sa i përket të incentivimit të tyre, sa i përket trajnimit dhe edukimit të tyre në vazhdim, e gjithashtu edhe sa i përket përmirësimit të infrastrukturës shkollore në të gjithë vendin. Por ky është një lajm i mirë, është një rritje historike e pagave, ashtu sikurse kemi premtuar për këtë mandat, rritja e pagave të mësuesve do të ishte 40% dhe vitja e vjetshme në 7% dhe kjo rritje në 33% mban pikërisht premtimin tonë të rritjes pagave të mësuesve dhe sigurisht mbështetjes në vazhdueshmëri të tyre dhe krahasimit në vendet e rajonit ku tashmë jemi tërësisht të krahasueshëm dhe mbështesim pra atë fuqi, atë forcë njerëzore që çon vendin përpara, përgatit të nesërmen e vendit duke mbështetur nëpërmjet mësuesve, fëmijët dhe gjeneratat e ardhshme. Faleminderit.